Operatorët turistik italian që operojnë në zonën e Puljas pohojnë se këtë sezon është vënë re një rënje e lehtë e pushuesve dhe prenotimeve në muajin gusht. Edhe Pulja, si pjesa tjetër e Italisë, punon kryesisht me italianët në gusht dhe përrjedhoi sigurisht që po vërejmë edhe rënje të lehtë, thot Marina Lali, drejtuese e Konfindustrisë Federturismo, në një intervistë për Gazzetta del Mezzogiorno. Megjithatë, operatorët thonë se sezoni është i suksesshëm pasi ka nisur që në muajin prill dhe parashikojnë që të zgjatet deri në mes të muajit tetor. Operatorët fajsojnë për rënjen ofertat turistike më të lira nga Shqipëria dhe pjesërisht nga Greqia. Ata thonë se shumë italianë zgjedhin kryesisht jugun e vendit, ku gjejnë oferta dhe çmime deri në 50% më lirë nga sa ofron rajoni i Puljas. Vitin e kaluar, italianët ishin të huajt me numrin më të madh që vizituan Shqipërinë, dhe të dhënat paraprake tregojnë për të njëjtën prirje edhe për këtë vit.